Ka thënë pra që i pëlqen shumë të rinë në Shqipëri. Eli uomini albanesi? Ti piacciono? Po burra qitar? Mi piacciono. Perché sono troppo gentili, cioè con me, non so col resto. Ah, sono gentili, sono serviabile, sono serviabile, cioè se io mi serve qualcosa io posso chiamare anche janë come un amico. Të gjithshëm. Sì, Vetëm me gratë atyre në aiutano, capito, quando c'è bisogno di qualcosa. Të ndihmojnë kur ke nevojë për diçka. E poi po? si arrabbiano e si fanno il gelosi, fanno i forti. Por janë edhe gelos, thotë edhe bëjnë atë të fortin, edhe pra il tipico macho. Ti piace il tipico macho? Maschio. Maschio. Sì. Poi ma anche lo sai che delle volte vogliono giocare, vogliono fare che loro sono intelligenti, capito? Poi io due anche hai detto tu che sei intelligente. Bella questa. E comunque shumë. Ta përkthej pak që ta. Edhe ata që nuk e kuptuan, më pëlqen shumë thotë kur burrat shqiptar bëjnë edhe si të zgjuar, thotë thonë një gjë interesante, thotë më bëjnë si të zgjuar, po jo se janë ndaj të zgjuar. Jemi no, fanno le cose grandi, per esempio, una volta ho incontrato un amico e ha detto a me io ce l'ho le mie ville, le mie macchine, le mie yacht. Un albanese? Sì. Passata mia, quando mi ha detto ce l'ho la jet privata, io non potevo smettere ma di forse ridere. Ma è vero! Ma non è vero! Praktikisht ka takuar dhe më se varet edhe se nuk jemi gjithë meshkujt një lloj, një sekondë njëherë. Jo, natyrisht, ka dhe burra seriozitet. Po, ka takuar me meshkujt të cilët, domethënë shqiptarë, të cilët unë kam vila, kam qira, ata po thot Lamar që në momentin që më tha kam edhe një jet privat, tha unë fillova të qesha shumë. Se e kuptoj që nuk ishte as pak e vërtet. Në fakt, po. Ma il cuore ta battuto per qualche albanese o ancora no? Non ancora. Non ancora. Non è che ti piace qualcuno o no? Non diciamo i nomi, non ti preoccupare. Pra po' più se si carraur nei cik zemra per ndonjë shqiptar. No, io c'ho amici, conosco delle persone, però sono amici perché io non posso dire sì, questo che voglio, questo che mi piace. Serve conoscere. Però qualcuno che mi piace, lo troverò. In Albania. In Albania. Do ta gjej një shqiptar. Aspettami. E ka vendosur burra shqiptar, mos u martoni. E ka vendosur që do marrë një burr shqiptar, kështu që keni parasysh. Ti piacerebbe sposare un albanese? Sì. Do i pëlqen të martohem me një shqiptar? Do ta bëjmë nuse Shqipërie këtë ose. Apo jo. Ama shumë e bukur kjo është mix marokën shqiptar. Do një super është. Jo, është. Tu che vuoi avere un albanese per marito, lo sai che c'è una tradizione qua che se vai nella casa del marito devi lavare i piedi del padre del marito. No, no. Ma che non ne do dacim, ne do dacim nuse. Ne do dacim që po i them që mirë që do burr shqiptar, po e diti që kemi një traditë të vjetër që duhet i lash këmbët e vjerrit? Po jo nuk është ashtu. Jo, s'është vërtet. S'është më. Në disa zona është traditë. Vendosin patatën. Ma dipende se c'è questa cosa, io veramente amo questo uomo. La fai. E c'è questa tradizione, che devo fare? Lo fai. Mettere le gambe e basta. Është e gatshme t'i alaj këmbët vjerrit për dashurinë. Sa shumë na dash ka kjo vajzë. Bravo. Bravo. Po vjerë problem. Po vjerë. E la suocera? Pure lei. E da sai po ti alaj.